Ndërpresim sepse do të shkojmë tani drejt për drejt tek prononcimi i dhëmës së tregtisë dhe industrisë së Tiranë dhe disa organizata sipërmarrëse që i bashkan gjiten dhëmës për paketën fiskale 2023. Gjithë ekonomia globale dhe në veçanti vendi ynë, pasi kishte edhe një fatkeqësi plus, që ishte tërmeti i vitit 2019, pandemia COVID-19, si dhe konflikti dhe lufta Ukrainë-Rusi aktualisht e cila ka krijuar një krizë të madhe të destabilitetit të ekonomisë. Kriza e çmimeve dhe lëndët e para e kanë vënë sipërmarrjet shqiptare përballë sfidave të mëdha të ekzistencës së saj, e në veçanti sipërmarrjen prodhuese. Industritë prodhuese, agroindustria, ndërtimi dhe sektorët e tjerë të ekonomisë po përballen me rritje të kostove të prodhimit që shkojnë mbi 50%. Në kushtet e pamundësis për të parashikuar fundin e krizës që ka mbërthyer ekonominë globale në tërsi dhe atë shqiptare në veçanti, dhoma e tregtisë dhe industrisë Tiranë dhe shoqatat e biznesit, duke u njohur me paketën e re fiskale të propozuar nga Ministria e Financave, shprehen unanimisht se ekonomia shqiptare ka nevojë për një ndërhyrje radikale, të guximshme dhe vizionare në ringritjen e ekonomisë së vendit. Paketa fiskale e propozuar për vitin 2023, jo vetëm që nuk është mjaftueshme, por për përballimin e kësaj krize të rritjes së çmimeve, por nga ana tjetër është fokusuar vetëm në shumëfishimin e penaliteteve dhe gjobave. Dhe nga gjithë kërkimet dhe informacionet që ne kemi me partnerët dhe me homologët tanë, jo vetëm nga Ballkani, por edhe nga Shtetet e Bashkimit Evropian, në asnjë shtet nuk aplikohen penalitete të tilla që janë deri në 10 fish apo 20 fish me dënimin e pra masën e shkaktuar gjatë ushtrimit të aktivitetit. Prandaj, është nevojë imediate që nga ana e qeverisë të ndërmerret një paketë e strukturuar e mbështetjes financiare për të përballuar rritjet e kostove të prodhimit për shkaqet e cituara më lart, duke u përqendruar tek industritë prodhuese dhe biznesi në tërsi. Sipërmarrja propozon që përveç paketës fiskale të miratohet dhe të implementohet ligji për amnistinë fiskale pasi ligji të jetë konsultuar me grupet e interesit. Kërkesat tona fokusohen në dy aspektet të ndërhyrjes të ekonomisë. E para, ulja e ngarkesës fiskale dhe e dyta, hartimi dhe implementimi i ligjit për amnistinë fiskale. Ulja e ngarkesës fiskale. Ndërmarrja e masave emergjente për industritë prodhuese deri në përfundimin e krizës. Të pezullohet detyrimi i parapagimit të TVSH-s në doganë për importin e lëndëve të para për industritë prodhuese. 2. Të bëhet më njëherë rimbursimi TVSH-s së prapambetur për ato kompani të cilat kanë kërkesa dhe janë të pa rimbursuara. 3. Heqja të vëshës për të gjithë listën e makinerive dhe të pajisive që janë drejt për drejt të lidhur me investimin për prodhimin e energjisë elektrike nga burimet e rinovueshme, fotovoltaike dhe eolike. 4. Heqja kufirit të vëshës për importin e makinerive të përdorë për investim. Për jashtimin nga TVSH-ja, për importimin e makinerive dhe pajisjeve në funksion të realizimit të kontratave, pasi rritja 10 fish që u bët para 2 viteve, nga 50 milion në 500 milion, ka bërë të pamundur që sipërmarrës vendas dhe të huaj të investojnë në teknologji dhe në industrinë e vendit tonë. 5. Kërkojmë që të menaxhohet sa më drejt dhe sa më shpejt situata e industrive të prodhuese që furnizohen me tensionin 35 kV dhe 110, të cilët po paguajnë çmimet e larta të tregut të energjisë elektrike deri në 10 fish, për të qenë në të njëjtat kushte si konsumatorët e tjerë të këtyre industrive të cilët furnizohen me linjat e tensionit 60 dhe 20 kV. Një situatë e tillë cënon të drejtën kushtetuese për barazinë në treg në lidhje me subjektin që furnizohen me energji elektrike në tensionin 35-110-210 kV. Kërkojmë që të bëhet një vlerësim për të gjithë spektrin industrive prodhuese që janë të lidhura dhe në tension të ulët, të mesëm dhe të lartë që përmbushin kriterin sasinë e konsumit me qëllim për të nxjerrë një çmim unik të blerjes së energjisë. 7-6. Heqja e aksizës për gazin. Tani vetëm po i përgjigjem mesazhit të mirë. Ju jeni të dishim që në vitin 2022 u vendosi taksë aksize për gazin 6 lekë për litër që rëndon industrinë e prodhimit vendor. Duhet automatikisht që të hiqet kjo taksë ose të operohet me formën e rimbursimit gjithmonë për industritë e prodhimit. Pra nëse institucionet përgjegjëse e kanë të pamundur të vjelin aksizën e gazit për qytetarët dhe për konsum jo prodhues, atëherë të fillojmë dhe të operojmë me rimbursimin e aksizës për gjithë industrinë e prodhimit. 7.
të rifikohet drafti propozuar nga Ministria e Financave në paketën fiskale 2023 që ka hequr taksimin e diferencuar për produktin birr duke unifikuar aksizën mbi dhe nën 200.000 hektolitër në vit. E konsiderojmë si një propozim të pastudiuar dhe në dëm të prodhuesve të birrës shqiptare. Unë jam i bindur që palët duhet të ulen dhe të gjejnë gjithmonë një kompromis për duke vlerësuar realisht edhe situatën ku ndodhet industria e prodhimit sot në Shqipëri. 8. Për kompanitë që investojnë në energjinë e rinovueshme, diellin dhe erës, deri në vitin 2030 të përjashtohen nga tatim fitimi. Por duke parë që qeveria shqiptare tashmë e ka shpallur strategji investimet në sektorin e energjisë rinovueshme, normalisht që duhen edhe incentiva të cilat stimulojnë investitorët, qoftë huaj, qoftë vendor, që të financojnë në këtë sektor të rëndësishëm dhe jetik për ekonominë dhe konsumatorin shqiptar. Kjo që ne propozojmë që të përjashtohen të gjitha investimet në këtë sektor deri në vitin 2030, tatim fitimi. Të hiqet taksa pasurive, sidomos për ndërmarrjet prodhuese dhe atyre që kanë sipërfaqe të mëdha. Ka shumë kompani prodhimi të cilat për efekt të punës së tyre kanë kapanone të mëdhaja, që është në funksion të pjesës së logjistikës dhe taksat që paguajnë aktualisht janë shumë të larta dhe rëndojnë realisht ekzistencën e tyre. 10. Krijimi një fondi garancie për kreditimin e industrive prodhuese nga bankat e nivelit të dytë. Nëpërmjet këtij fondi i ngritur me kontributin e qeverisë dhe donatorëve, do të lehtësohet aksesi për kredi për bizneset që operojnë në sektorin e industrive prodhuese, agroindustrisë dhe të tjerë. Fondi i garancisë të operojë deri në 5 vjet, krijoi kushte lehtësuese kreditimi për një periudhë mos pagimi deri në 1 vit me interesa jo më shumë se 1%. Për sektorin e bujqësisë, Shoqata e Agropropunimit, si dhe e fermerëve, kanë kërkuar norme reduktuar e të VSH-s në shitje për sektorin e përpunimit çuçi dhe të gjitha produkteve të tjera ushqimore që kanë të bëjnë me lidhje me industrinë e përpunimeve të produkteve në Shqipëri. Heqjen e aksizës së gazit, një pikë përmendur dhe më lart. Gjithashtu kërkojnë që në sektor do të mbështetet nga fondi programit për bujqësinë dhe zhvillimit rural për vitin 2023 përfshihen patjetër skemat e subvencioneve si më poshtë vijon. Mbështetje direkte 10 lekë për litër çumshi. Pa limit të dorëzuara në pikat të licencuara grumbullimi ose përpunimi. Mbështetje direkte 10.000 lekë për çdo krer lokë pa limit të numrit të krerëve. Mbështetje direkte 2500 lekë për çdo krer dele dhi pa limit të numrit të krerëve. Mbështetje direkte 4500 lekë për krer lokë pa limit nëse e dërgon në thertore të licencuar. Mbështetje direkte 800 lekë për krer dele dhi pa limit nëse e dërgon në thertore të licencuar.